nuk ka ndryshuar asgjuhun, as zakonet, pra, ndërsa... Rama, ju jeni ata që shkatroni, ata jenë ata që ndërtojnë. Me 12 vite... Ata mbjellin ju shkullin. Me 12 vite, Edi Rama, me sektin e ti, i ka detyruar 1.000.000 shqiptarë të largohen nga Shqipëria. Pse largohen nga Shqipëria? Thoni mu, sepse nga Shqipëria nuk janë larguar vetëm demokratë, unë flasë të janë larguar dhe socialistë, sepse... Si socialistëm. Se që janë larguar në gjithë. Dhe demokratët, populli është një lloj. Populli edhe socialistët ku shkojnë tek spitali nuk e marrin shërbimin shëndetësor, ndërkohë që ky Gjani, po nuk e mendoni që janë larguar edhe se nuk shohin shpresë te opozita? Jo, jo, shiko. Duhet nesër qeverisje? Ne, shiko, në gjë. Do flasim. Okay, janë larguar për kësaj qeverisje, po nuk kanë shpresë as tek ju. Do flasim për këtë. Do flasim për këtë, po them kush i ka detyruar? Pra, ata nuk i kanë marrë dot armët të luftojnë kundër qeverisë tyre. Kundër pushtuesit kanë luftuar. Kundër qeverisë kanë gjetë një mënyrë që mos me luftu me njëri tjetrin me u largu nga Shqipëria. Pse? Sepse me tardhuat që marrin nuk kanë mundësi të kalojnë muajin. Pensionistët me 100.000 lek nuk kanë mundësi të blejnë ilaçet. Shumë e drejtë, absolutisht shumë e drejtë. Por nuk kanë qëndruar as me ju që të luftojnë krajë jush, zoti Dogjani. Do ta shpjegoj edhe atë. Numrat në protestat tuaja janë të kurur, janë rrudhur. Jo, ne do shohim protestën, do flasim pas ta diskutojmë protestën e 7 tetorit. Do flasim për protestën, por po të them kanë ikë 1.000.000 shqiptarë. Pra, si socialistë dhe demokratë nuk e marrin shërbimin shëndetësor, me gjithë u premtu falas, ku shkojnë atje te onkologjiku, ju keni dëgjuar dhe gjem për ditë, skandalet, se si vdesin njerëzit. Mungojnë aparaturat, aparaturat i kanë quar në për spitale private, që të shkojnë të bëjnë shqiptarë, qytetarë, shqiptarë, bëjnë një analizë atje. Unë kam thënë disa herë dhe më që ditem, orë, këta nuk kanë frikë nga populli, më la, se po të kenë frikë nga populli, personalisht kam folë për spitalin për disa aparatura, se më kara, për shkak njerëzit mi me shku në spital. Por të bërë një ndërhyrje në tru, po them me trompos, është një aparat angiografi që ndërhyn një e ka Shqipëria, dhe sa bona e 2.000.000, 3.000.000 euro, që du t'i ke 2-3, dhe nuk punon, s'ka punuar as njerë. Pra për të bërë një ndërhyrje, du t'me shkuar të ekspitali privat, 20.000 euro ndërhyrja. Një aparat tjetër, 5 skaner, bën 1.5 milion euro, që identifikon që ku është kanceri, që për të marrë masa qytetarët, pacientët, që ta parandalojnë, sepse po të ndërhyjët në kohë edhe kanceri parandalohet. Pra, nuk e kemi asnjë. E qartë. Po që e gjenë shtetin shqiptar, ti blej edhe të petë skanër, dhe ajo që më bënë përshtypje dhe them që nuk kanë frikë nga popullë, dhe se unë në kam reaguar në parlament dhe jam drejtuar ministrit të